Zonja kryetare, së pari më lejoni që personalisht t'ju uroj çdo të mirë ju dhe familjes tuaj, pavarësisht se ndajmë qëndrime politike të ndryshme, por absolutisht do t'ju uroja çdo të mirë në shëndetin dhe jetën tuaj familjare. Të nderuar koleg deputet, sot përballë kemi një pyetje dhe përgjegjësi të madhe. A do jemi një shtet si Serbia, një regjimi që bashkëpunon dhe ngjan regjimit Putinit, që nuk bën zgjedhjet lira të ndershme, apo një demokraci funksionale ku qytetarët zgjedhin deputetët, qeverinë dhe parlamentin me votë në lirë, ku parlamenti nuk është vartës i qeverisë dhe i kryeministrit, por është aula ku debatohen interesat e vendit, aty ku bashkohemi për këto interesa, si dhe qeveria nuk komandon, por jep llogari për krimin, korrupsionin, punën e vet për qytetarët dhe kombin për ne deputetët duhet të jenë të parët. Asnjë listë e hapur apo e mbyllur, asnjë sistem zgjedhor nuk do të zgjidhte dot krizën shqiptare nëse nuk respektohet kushtetuta, nëse nuk respektohen qytetarët, nëse nuk luftohet krimi dhe korrupsioni zgjedhor si pararendës i korrupsionit shtetror. Nëse kriminelët do të vazhdojnë të intimidojnë votuesit, blejnë dhe vjedhin votat, dhe ata që qëndrojnë mbrapa parti apo kandidat apo deputet, do të mbajnë mandatet, do të vazhdojnë të jenë pushtet, ky krim është akoma më i madh dhe na bën të gjithëve sot të ulim kokën. Zgjedhje lira të ndershme, as më shumë dhe as më pak. Ato rregulla zgjedhore, koalicioni dhe mundësitë e votimit, ashtu siç ja ofruam në vitin 2013 kur ishim në opozitë, të paktën jeni detyruar t'i ktheni sot para zgjedhjeve të vitit 2025. Le t'i kthehemi asaj çka po bëjmë sot. Dëgjova atje kolegun Gjiknuri që shpjegonte në televizion se ky ndryshim i jepte shansin më të madh të opozitës se si mund ta mundte Edi Rama. Foli sot edhe në emër të opozitës dhe shoh që majoranca është shumë e lumtur, por dhe një pjesë e deputetëve të opozitës. Në fakt ka një kontradikt të madhe e gjithë për faktin se jemi në një garë dhe ka vetëm një fitues, ose një rapal është e zonja në djallëzinë e saj dhe di çfarë do dhe çfarë bën, ose pala tjetër duhet të filloj të mendoj dhe të gjej veten. Por e kthej në atë shqetësimi gjithar disa kolegve dhe sot edhe dje në Komision e Ligjeve, kam frikë atë historinë e gjatarit me Luanin dhe kam frikë që opozita të mos kthehet në rolin e gjatarit, se do të ishte gjuna jo për opozitën apo gjatarët, por do të ishte gjuna për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Pse kemi kërkuar këtë amendim bashkë me zotin Duka dhe me zotin Dule? E para po e bëj të qartë, në respektim të kushtetutës e cila thotë jo më pak se 2/3 e listave për zgjedhjet parlamentare duhet i nështrohen garës, pra jo më shumë se sa 1/3. Këtë të drejtë që jep kushtetuta nuk mund ta heq ligji që miratoni ju sot. Dhe ndryshimet për të mbyllur 1/3 e listës janë tërësisht antikushtetuese. E dyta, sepse kam besimin që në situatën që ka Shqipëria, në mungesën e vullnetit për bërë zgjedhjet lira dhe të ndershme, në influencën e krimit dhe të korrupsionit, konkurimi gara, pjesëmarrja e madhe në zgjedhje, dëshira e njerëzve për të bërë ndryshimin, për të kontrolluar procesin e votimit, në luftë me krimin, korrupsionin dhe me qeverinë, do të ishte një garant më shumë për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Krijon së treti pa diskutim pjesëmarrje më të madhe të të mira, të rinjve dhe të rejave.
dhe shoqërisë në zgjedhje me besimin se do të bëjnë të mundur që ta ndryshojnë këtë vend. Dhe nuk do të largoheshin masivisht nga Shqipëria, nga një qeveri që i largon dhe një politikë që i shpërfill. E katërta, sepse kam bindjen që krijon mundësinë që diaspora jo vetëm votojë dhe të shifet si dekor, por të jetë pjesë e garës, e angazhimit konkret, edhe për të shmangur një problem jo të vogël që mund vi nga ky proces votimi, që manipulohet si pas qarqeve në përmjet rrjeteve të ndërtuara tashmë për të bërë të mundur ndryshimin e mandateve të cilat ka një numër shumë të kufizuar në favor të palës opozitare. E pesta, sepse besoj që Shqipëria, politika, parlamenti, qeveria, ka nevojë për rigjenerim dhe ky rigjenerim duhet vi në përmjet garës dhe konkurimit dhe në bindjet e mija djatha nuk ka asgjë më të vlefshme sa individi. Partia nuk është mbi individin, shteti nuk është mbi individin. Kemi lindur si individ nga Zoti i Madh i cili na ka dhënë mundësinë për ndërtuar jetën dhe lumturinë tonë. Dhe nuk ka shtet dhe qeveri që mund na jap dhurat. E kërkojmë vetë dhe ndërtojmë vetë në bazë të aftësive tona konkurruese. Kur na përdorin dhe na vendosin si të majtë dhe djathtë, do të thotë që jemi më inferior se ata që kanë dorë për të na vendosur apo për të na hequr. Dhe ky lloj inferioriteti në shoqërinë shqiptare është shumë i dëmshëm dhe duhet marrë fund. Së fundi e them sepse e bën këtë parlament kushtetues. E sjell atë në binarët kushtetues për të bërë të mundur që kjo demokraci që quhet përfaqësuese, kushtetuese parlamentare, deputetët të zgjidhen nga qytetarët dhe jo nga dëshirat dhe qëllimet e ngushta politike. Përmbajtja e këtij amendamenti, të nderuar kolegë deputet, në mbështetje të 75.4 e rregullores së Kuvendit të Shqipërisë, bën propozimin e këtij amendamenti ku në nenin 4.1 gërma A, pas fjalës listës shumë emërore të fiksuar kandidatëve, shtohet fjala si vijon. Numri i gjysmës së cilëve duhet të jetë deri në jo më shumë se 1/3 e mandateve në zonën zgjedhore përkatëse, duke e bërë këtë opsionale për çdo parti politike të bëjë zgjedhjen e asaj çka do. Në qoftë se nuk e miratoni këtë ose nuk doni të dëgjoni kolegët opozitës, po ja u them fare troç, edhe me bindjen time personale me aq sa e njoh politikën elektorale. Propozimi për një herës 6500 apo 6000 apo 7000 vota është shumë herë më i mirë se sa mbyllja e votave e kufizimi me 1/3 në listës. Faleminderit. Faleminderit. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronik. Mbyllet votimi. 14 pro, 75 kundër, asnjë abstenim. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e paraqitur nga Zoti Lulzim Basha për një ndryshim në nenin 4.1 gërma A. Zoti Basha, fjala për ju. Zonja kryetare, mbleoni tani zonë fjalën time duke ju ofruar urimet më të mira për shëndetin tuaj dhe të familjes tuaj. Nderuar bashkëqytetar, edhe amendamenti që u kam paraqitur ka të njëjtin qëllim si amendamenti i sapo hedhur poshtë i paraqitur nga një grup deputetësh dhe i prezantuar nga Zoti Mediu. Me pak fjalë, amendamenti mundson që forcat politike që kështu dëshirojnë të garojnë me lista 100% hapura, siç është aktualisht edhe për pak minuta ligji dhe kushtetuta me vendim gjykatës kushtetuese. Por më është thjeshtuar
goxha. Puna nga sjellja që sapo pam e kartonave në këtë sallë. Sepse, si që thash para dite, pazari është mbyllur, jo sot. Pazari është mbyllur me 12 shtator, vitit 2021. Dhe ka përthithur brenda vetes pazari i Edi Ramës me Sali Berishën, një nga një shumicën dërmuset deputetëve këtu në këtë sallë. Për gjitha, pa diskutim, edhe për kullat, edhe për oligarkët, edhe për mediat. Me gjitha të, unë nuk e bëj këtë për asnjë motiv personal. Shifrat flasin vetë, ndaj nuk e bëj sigurisht as për fatin tuaj personal. Edhe pse një pjesë për jush, apo mirë temi për një pjesë për jush, kjo do të thotë se do t'ja fusni vetes e do t'a hani keq. Dhe për shumë kënd e keni merituar. Por, në lojë është diçka më e madhe. Me këtë që po bëni sot, po çimentoni pushtetin personal të një njeriu vetëm. S'ka rëndësi se si quhet, quhet Edi Rama. Po çimentoni pushtetin e tij personal në bashkëpunim dhe mendimin e Sali Berishës, jeni nisë t'i dhuroni mandatin e katërt. Dhe s'dyti po tregoni që s'keni mësuar asgjë, ose që s'doni të mësoni asgjë. Ju kam paralajmëruar nga kjo fortore mos të votoni amnistin. Të mos i besoni sharlatanve uria hip. Dhe se po ju gënjeni kur ju thonin që nuk do të liroheshin të korruptuarit e Edi Ramës. Shkuat dhe e votuat. Liruat siç ju tha Dumani 117 korruptuar të Edi Ramës me votat tuaja. Mbajtët për turpin tuaj dhe mbani në ndjekje penale protestuesit e Partisë Demokratike. Pra, u bët një me Ramën, më keq. Sa i ka të korruptuarit e ti, të paktën. Po ju pse i bashkuat votat me të? Ca për jush, thanë se nuk e dinim. Votuam se nuk e dinim. Tani, nuk ka më justifikim. Nuk ka më, nuk e dia. Ndaj, ky është shansi i fundit që mos ta votoni këtë rrënim. Këtë gërmadh, këtë qelb, me shpresë se do të çukisni diçka edhe ju. Ky është me të vërtetë dhe prej ca kohë është fundi i Republikës. Është fillimi i një nate të zezë, kur politika ndalon si jeni një instrument për ndryshuar gjërat për mirë dhe kthehet në një zgjedh në duart e kryeministit dhe ish-kryeministrit, të oligarkëve të tyre të përbashkët, të bandave të tyre kriminale. Dhe ju ktheheni në konkubina të tyre, pra qenie të marra rob që pagueni për shërbimet tuaja. Me çfarë fytyre do t'i dilni përpara demokratëve që ju premtuat që për 6 muaj do të hidhni poshtë Edi Ramën? Kur doni ta mbani edhe 4 vite të tjera vetëm për të siguruar vendin tuaj. Ju mund ta keni dorëzuar prej kohësh çdo nocion të moralitetit politik dhe njerëzor dhe ta keni pranuar prej kohësh rolin prej konkubine. Por nuk është e drejta juaj të jepni fund me një të rënd lapsit nocionit minimal të demokracisë këtë republikë. Dhe as nuk të ja jepni dot. Shikoni, ky popull ka parë shumë. Populli më i vuajtër i Evropës. Është përplasur shumë. Dhe prapë është në këmbë. Unë nuk jam duke ju lutur ju. S'ju lus. Unë po ju paralajmëroj. Mos votoni për mbylljen e listave. Mos mendoni se ju do t'jeni përjashtimi nga ata që përplasin me popullin e vetë dhe që ndroni ju në këmbë e bëhet populli pluhur. Mos mendoni se do t'i mbijetoni këtij teatri të shëmtuar, dita do t'vi, do t'merrni atë që meritoni
populli prapë do të qëndrojë në këmbë, ju do të bëheni pluhur. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronik. Mbyllet votimi. Pro 4, kundër 75, abstenim asnjë. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë amendamentin e deputetëve Damian Gjiknuri dhe Oert Bylykbashi, mbas nenit 3 shtohet një nen i ri. Autori ka të drejtë paraqes atë për më shumë, jo më shumë se 7 minuta. Kush do të paraqes nga ju? Kryetare, në fakt ky është një amendament teknik që ka të bëjë me elementet i ka kërkuar KQZ-ja që ka të bëjë me transmetimin e disa dhënave si fotografia për sistemin e identifikimit biometrik. Pasi fatkeqësisht ka pasur edhe ca rekomandime nga KLSH-ja që duhet të rregullohet me ligj. Në fakt kjo është diçka më shumë për atë që unë e thash pak më parë, që administrimi i zgjedhjeve sot në Shqipëri është plotësisht të monitorueshëm. Çdo votë është e lexueshme, çdo qytetar është i identifikueshëm, gjë që një dekadë më parë nuk mund të mendoj. Kështu që mendoj që ky amendament, që është i karakterit teknik, të përfshihet në këto ndryshime. Të tjerat unë s'kam çfarë të them më, sepse edhe parafolsi që foli këtu, po të shikoni, ka sjellë të njëjtën gjë që kanë bërë të tjerët me listë të paracaktuar dhe listë të hapur. Pra nuk e di se si e ka shkruar atë amendim. Faleminderit. Hedhim në votim amendamentin. Piro, votoni. Mbyllet votimi. Një qindë pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet, vazhdoj me votimin me kartona, neni 4 që pas rinumërimit bëhet neni 5, miratohet, neni 5 që pas rinumërimit bëhet neni 6, miratohet, Neni 6 që pas rinumërimit bëhet neni 7, miratohet. Neni 7 që pas rinumërimit bëhet neni 8, pro kundër abstenim, miratohet. Për para se të fillojmë votimin e neni 8 që pas rinumërimit bëhet neni 9, në bastë neni 76 të regulores, do të votojmë amendamentin e një grupi deputetësh për një shtesë në ish nenin 8.2, në nenin 8.2 shtohet një paragraf. Në bastë neni 75.3 regulores kuvëndit, autori ka të drejta paraqes atë për jo më shumë se 7 minuta. Zonja Etilda Gjonaj do flasë. Faleminderit zonja kryetare, me propozim të 29 deputetëve, në nenin 8.2 kemi propozuar të shtohet paragrafi. Në rastet kur nga rirenditja nuk rezulton që duke filluar nga kreu i listës një në tre emrat të saj, ti përkasin gjinis më pak të përfajsuar, atëherë kandidati tret në këtë listë dhe në vijim, një në çdo tre emrat të saj, i përkasin gjinis më pak të përfajsuar si pas numrit të votave që këto të fundit kanë marë. Mbi bazën e këtij kriteri, hartohet lista përfundimtare që i nënshtrohet votimit parapëlqys e rirenditur e cila përdoret për zbatimin e nenit 164 të këtij kodi. Në këtë propozim, në fakt, ka të bëj me kuotën gjinore, ku unë pata mundësin që edhe gjatë diskutimit tim të japë përmbajtjen e këtij propozimi, por një çështje që dua ta theksoj lidhet pikërisht me faktin që kuota gjinore është një standard që duhet ta ruajmë dhe ta garantojmë për të patur minimumin e numrit të grave deputete për të qenë deputete në kuvendin e Shqipërisë dhe për të përfaqësuar gratë në parlament. Dhe kjo njëkohësisht për të krijuar disa garanci minimale që kuota që ne kemi sot në ligjin aktual në kodit zgjedhor të ruhet në 30% që ajo sot është funksionale. Nga ana tjetër, do më lejoni që
të falenderoj, të bëj një falenderim për të gjithë gratë deputete që në fakt e mbështetën me firmën e tyre këtë propozim, këtë amendament. Nga ana tjetër, patjetër të gjitha gratë deputete të këtij kuvendi, të cilat me përgjegjësi kanë luajtur një rol të jashtëzakonshëm, jo vetëm në lobimin për të patur mundësinë që gratë të jenë të përfaqësuara në këtë kuvend, por nga ana tjetër, duke falënderuar të gjitha gratë, koleget, ish koleget, të cilët kanë bërë të mundur që përfaqësimi në parlament i grave të jetë siç është sot në shifrën 36%. Kërkon dhe zonja Vokshi të flasë, kështu që nga ana tjetër, mbani kohën. Falenderojmë në fakt kryetarët e grupeve parlamentare, zotin Çuçi dhe zotin Bardhi, që ju bashkangjitën këtij propozimi, ashtu siç falenderojmë gjitha organizatat vendase dhe ato ndërkombëtare që gjithashtu luajtën një rol të rëndësishëm për të propozuar këtë amendament, po gjithashtu dua të falenderoj ju zonja kryetare për rolin tuaj që keni patur në mbështetjen e çdo iniciative që gratë deputete kanë pasur në mbrojtje të të drejtave të grave, por dhe aq më tepër duke i dhënë mbështetje të gjitha grave deputete. Me kuotat gjinore të nderuar koleg, 30% nuk është një nevojë apo nuk i shërben grave deputete, por kjo kuotë gjinore i shërben vetë politikës, i shërben vetë shoqërisë. Kështu që uroj që të kemi votat e të gjithë deputetëve dhe ftoj që ta votojmë pro këtë amendament. Faleminderit. Në kohën e mbetur do të paraqes dhe zonja Vokshi. Nderuar zonja kryetare, asgjë në botë, aq më pak politika, është më rëndësishme se shëndeti dhe familja. Ndaj unë gjej rastin që t'ju uroj shëndet dhe të mira familjarisht. Doja të falenderoja dhe unë të gjithë zonjat deputete, që si rallë herë u bën bashkë për të përcaktuar kuotën 1/3 në listën, në pjesën e hapur pra të listës, 30% të grave. A do tjetë efekti në dalje 30%? Unë e dyshoj këta. Por më besoni edhe ky amendament për të futur ishte pak e vështirë, sepse burrat që kanë zaptuar hapsirat prej kohësh e kanë vështirë që t'i lënë këto hapsira. Faleminderit dy kryetarëve të grupeve parlamentare, zotit Bardhi dhe zotit Çuçi, të cilët ju bashkuan firmës grave deputete. Ndjej keqardhje për ato zonja deputete, të cilat edhe pse janë produkti kuotave. A ka mundësi pak qetësi, ju lutem, vetëm pak minuta në fund do ju marr. Ndjej keqardhje për ato zonja deputete që edhe pse janë produkti kuotave, nuk e kanë firmosur këtë amendim. Faleminderit edhe kryetarëve të partive politike, të cilat e mbështetën ndryshimin, pra amendimin e kuotave, si dhe falenderoj edhe zotin Bylyk Bashi, edhe zotin Gjiknuri që pranuan amendamentin tonë si pjesë e propozimeve të tyre. Duat ndaj me ju disa mendime. A më pëlqen mua personalisht kuota? Jo, nuk më pëlqen. Do doja që të mos ishte kuota sepse ka pafund gra të mira, të zonja të shkëlqyera, por që kuota i bën të mundur që një pjesë e vogël e këtyre të jenë në këtë sallë. Nëse nuk do ekzistonte kuota, nuk do i kishim as këto zonja. A është e hijshme kuota? Jo, nuk është e hijshme si gratë. A është elegante? Jo, nuk është kuota elegante. A është domosdoshme? Po, është domosdoshme. Nëse nuk do ishte kuota, nuk do kishim kaq gra sot këtu, do kishim shumë herë më pak. Lind pyetja, pse kërkojmë pra barazi gjinore? I kërkojmë sepse jemi gjysma e popullsisë, jemi gjysma e votuesve. Po këtu sot, në vend që ne jemi duke kërkuar 40% apo 50% të grave në parlament, neve po kërkojmë vetëm minimumin për të mbrojtur ato 30% që ka qenë më përpara. Pra për të mbajtur ato që kishim, jo për të fituar pak më shumë. Pra mendoni neve sot këtu po bëjmë një betejë që nuk është betejë jon, shumica prej grave këtu do jenë në listat e tjera. Betejë jon këtu është për ato gra dhe vajza, të cilat e kanë të pamundur nëse nuk është kuota për të futur në lista. Ndaj edhe unë
kam një thirrje për gjithë burrat në këtë sallë, që të votojnë këtë amendim, të votojnë që të ketë më shumë gra në listat e ardhshme, të votojnë për të lënë pak hapësirë për ato zonja të mira, gratë në lista i bëjnë nderë listave elektorale. Për aq kohë sa neve themi vota nuk janë kushte të mira, për aq kohë sa ne themi që janë burrat që vendosin, për aq kohë sa nuk kemi vetëm burra të fuqishëm përballë, por kemi edhe banda kriminale. Nuk kemi vetëm burra, por dhe burra me para. Atëherë ju lutem, mos e reduktoni kuotën, lëreni 30%, sepse edhe nga kjo kuotë që ne kemi kërkuar të listat e hapura, nuk do jetë 30% në fund fare. Pra, duke e mbyllur fjalën time, i bërë thirrje të gjithë deputetëve ta votojnë këtë amendim, sepse në një shoqëri ku nuk ka garë të ndershme, kuota është një mekanizëm minimal për të kontribuar në emancipimin e shoqërisë. Duhet ta pranoni se gratë janë më të mira se ju burrat, janë më besnike ndaj elektoratit, janë më përkushtuara dhe luftojmë të besojmë. Dhe fundit, ndër rallët e hera që jam dakord me deputetin Braçe, ishte ajo që tha sot. Duhet të vëmë kuotat për të mbrojtur gratë nga sistemi që është vendosur. Faleminderit. Hedhim në votim amendamentin, hapet votimi me elektronik. Tahiraj, apo jenë në regull? Okej. Okay. Mbyllet votimi, 103 pro, 1 kundër, asnjë abstenim. Amendamenti miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e paraqitur nga zoti Lulzim Basha për një ndryshim në ishnenin 8.3. Zoti Basha nuk është për ta prezantuar, e hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi në elektronik. Mbyllet votimi, 1 pro, 77 kundër, asnjë abstenim, nuk miratohet amendamenti. Vazhdojmë me votimin në kartona, neni 8 që pas rinumërimit bëhet neni 9, pro kundër abstenim miratohet, neni 9 që pas rinumërimit bëhet neni 10, pro kundër abstenim miratohet, neni 10 që pas rinumërimit bëhet neni 11, pro kundër abstenim miratohet. Ky ligj hyn në fuqi 15 ditë pas botimit në fletoren zyrtare, pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 106 vota pro, 2 kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt ligji për policinë e shtetit. Ky akt kërkon shumicë të thjesht votash, procedura e votimit, 2 votime me elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi në parim.